Ëndra për t'u rikthyer normalitetit ngjan e largët për 12 familje të prekura nga përmbytjet, të cilat prej mëngjesit të së dielës janë strehuar në godinat e konviktit të shkollës së mesme industriale Pavarësia. Na erdhi policia në mes natës, në orën 2 të natës, na mori, na pruri këtu. Tani kjo nuk është zgjidhje që ne trim këtu. Ne duam shtëpit që të na bëhen tashi plaçka iku. A unë s'kam as dyshek, as një gjë për të vjetur. Erdhën ata të bashkisë e panë që shtëpia është e pabanueshme. Se s'kam as krevate, as divane, as batanie, as një gjë. Jo da poshtë të gjitha. Me frigorifer, me lavatrice të prishura të gjitha komplet. Një më të rikës së muj. Në pamundësi ekonomike për të rikonstruktuar shtëpit, sot nuk ka një vend ku të strehohen. Sot, te këto alisht që po të lafosemi bashkë, marë kryetarin e bashkisë telefon. Edhe i them, vlatë, më si do bërë tali, në ato shpi unë i kam në ruajt, nuk kam shpi të mija, jam pa shpi, në kjellë ta, për ato mi kishë dhe për mëshirë të tjerët. Dhe ato plasën që kisha ven me iku, s'ka mas një gjithë, s'ku një ropë trupi. Kryetari bashkisë më thotë në telefon, gjitha e në në mdak jeni aty, konvikti e si i studentve, gjeni zgjidhje vetë. Ndërkohë banorve të përkohshëm të konviktit të shkollës së mesme industriale, u është kërkuar të dalin deri të hënën nga godina, pasi kthehen nxënësit për të filluar vitin shkollor.